Edhe pse socialistët e morën Himarën me gati 1500 vota më shumë, demokratët e aleatët e tyre nuk dorëzohen e shpresojnë të gjenë parregullsi, aq sa të përsëritet votimi. Demokratët së bashku me Vëngjël Dule ndrokiten në KQZ me një ankesë në fillim të këtij muaji për ta shpallur të pavlefshëm rezultatin e 4 gushtit të zgjedhjeve në Himar, ku fitoi kandidati PS-s Vëngjël Tavo. Komisioni i Ankimimeve dhe Sanksioneve në shqyrtimin e së mërkurës dhe sejntes ankesës mori vendim në favor të kërkuesve për të hapur kutit e votimit, jo për të lexuar votat edhe një herë, por për të nxjerrë prej aty materialet zgjedhore, ku demokratët mendojnë se do të gjejnë parregullsi. Duke qenë se dy anëtarë të kasit shfrytëzuan të drejtën që buron nga neni 21 fraksion 2, si dhe praktika e konsoliduar në rastet më parshme. Me hapjen e kutive, opozitarët do të verifikojnë të gjithë regjistrat e posaçëm të 36 qendrave të votimit në Himar, që sipas tyre janë evidentuar të paktën 560 zgjedhës që nuk janë lejuar të votojnë pasi kartët e tyre të identitetit rezultonin me datë skaduar. Gjithashtu ata kërkuan kopje të gjitha proces verbaleve apo dokumenteve të tjerë të votimit të Himarës, ku mund të jetë shënuar manualisht identifikimi i mbi 260 votuesve të cilët pajisja PEI nuk i njihte edhe pse kartat e tyre ID ishin të rinovuara pak ditë përpara datës 4 gusht. Çfarë doni të arrini? Do të thonë nëse evidentohet që ka një numër votuesish që nuk janë lejuar të votojnë me kartat skaduara. Faktikisht ajo që duam të evidentojmë është se gjitha këto shifra, po të mbledhen bashkë, të gjitha këto shifra me votime, me probleme, arrin dhe të i kalojmë se jo dhe diferencën midis kandidatëve. Opozita nxori dhe një pretendim tjetër se në zgjedhjet e Himarës pati dy standarde, disa votuan edhe pse me kartë identitetit të skaduar, por faktet kërkojnë të gjejnë në kuti. Nga KZAZ-ja dhe përfaqësuesit tanë që ka pasur disa raste të tilla ku mund të jetë votuar edhe me kartë të skaduar. Por ajo që sot keni, profesorë apo pam dje ishte rasti i kundërt. Faktet që do të dalin nga kutitë e votimit do të lexohen të hënën pasi opozitarët do të shqyrtojnë çdo të dhënë nga materialet zgjedhore për të dalë në përfundimin nëse fitoria Tavos është e pavlefshme dhe do të përsëriten zgjedhjet në këtë bashki siç kërkon opozita, apo fituesi do të marrë zyrtarisht detyrën me betimin dhe do e drejtojë bashkinë për 3 vitet ardhshme.